Dhe në këtë komision të posaçëm, të gjithë të treja shtyllat adresohen me grupe pune ekspertësh, ku pa diskutim janë ftuar të marrin pjesë dhe organet e drejtësisë, të cilat ju bojkotuan dhe nuk erdhi asnjëra. Nuk është e vërtetë që kanë bojkotuar. Po nuk kanë organet e drejtësisë, ftesës së komisionit të posaçëm për të qenë pjesë me ekspertizë janë përgjigjur pozitivisht për të marrë pjesë në atë komision nëpërmjet konsultimit të nismave apo të diskutimeve që do të bëhen, siç edhe është ndjekur një metodë deri tanishme nga zbatimi i reformës drejtësie deri më sot, organet e drejtësisë kanë një raport të konsoliduar me kuvendin, sa herë ka nisma që duan të paraqesin, kanë një komunikim zyrtar, kur ka nisma të tjera jo domosdoshmërisht që lidhen me drejtësinë, u dërgohen për mendim dhe sjellin mendimet e tyre. Kanë zgjedhur këtë metodë që të pra, gjykata kushtetuese tha, ne nuk hartojmë ligje, gjykojmë ligje për janë në përputhje apo jo me kushtetutën. Prokurorët e SPAK-ut tha, nuk e shohim me vend se nuk e gjejmë veten përse duhet jemi ne në këtë tryezë. Të paktën unë mbaj mend veten dhe citoj përgjigjet zyrtare. Ja, ose as pra. Shpjegimi është ky. Metoda e vetë punës së komisionit, nisur nga katër parime kyç që është transparenca, gjithëpërfshirja, standardet e BE-s edhe ekspertiza, ishte e tillë që secili institucion të zinte një vend në këtë komision të posaçëm dhe gjithsekush të merrej me atë pjesën e vet të çështjeve që lidhen me rekomandimet e BE-s. Ndërkohë që sa i takon organeve të drejtësisë, edhe gjykata kushtetuese që s'është organi drejtësisë, është një organ kushtetues, po gjithsesi që merret pra me çështjet e drejtësisë, kanë gjetur këtë qasje për bashkëpunimin me komisionin. Qasja e tyre do të jetë që të duhet t'japin mendim kur të ketë çështje për të cilat ne të duhet të konsultohemi me ta në kuadër të këtyre katër parimeve. Sa i takon ndryshimeve ligjore që ju thoni. Për SPAK-un kryesisht. Institucionet e drejtësisë, edhe SPAK-u dhe prokurori përgjithshëm, KLG, KLP, shkolla e magistraturës, në fakt inspektori i lartë të drejtësisë kanë paraqitur një sër kërkesash për ndryshime në disa ligje të reformës. Ato janë kërkesa që adresojnë nevoja që kanë institucionet për të përmirësuar funksionalitetin e tyre dhe për të rritur eficiencën. Në kuadër të detyrës që kemi pra për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, të rekomandimeve që na ka dhënë BE-ja, del në pa nevoja që përveç këtyre kërkesave të shohim edhe në një spektër më të gjerë. Dhe do duhet edhe në kuadër të parimit eficiencës punës, mos tulemi disa herë për një të njëjtën gjë, po të bëjmë një analizë tërësore. Kjo është e vërteta e kësaj pune. Dhe sot ne kemi për 12 tryezat me që më pyete, ne në për secilën shtyllë, që është mirëqeverisja, antikorrupsioni dhe sundimi i ligjit, kemi tashmë ekspert vendas, janë tashmë gati dhe ekspertët ndërkombëtar bashkë me partnerët tanë, që do të bashkohen në këtë proces, që kanë bërë një lloj vlerësimi paraprak, një draft paraprak, analizë pune, të gjitha rekomandimeve që ka dhënë BE-ja, masave që kanë ndërmarrë institucionet e vendit, raportet të tjera për Shqipërinë që kanë bërë institucione ndërkombëtare. Do hartoni ligje, do prodhoni ligje të cilat do të hidhni në parlament për të votuar, pra ky